Orgesë që e mund të konsiderohet si një ikonë në Skënderbeut, kapiteni dhe portieri i Korçarëve dhe lideri i kësaj skuadre, megjithëse 40 vjeç, vjen të vërtetojë se është një ndër më të mirët në rolin e tij. Universiteti Fanoli ka nderuar Drusakun me titullin doktor honoris causa për angazhimin dhe kontributin e dhënë në futboll për qytetin e Korçës dhe për gjithë Shqipërinë. Një ceremoni ku merrnin pjesë veç senatit të universitetit dhe i gjithë klubi Skënderbeut, por edhe zyrtarët e federatës. Rektori Alia Shari bëri edhe dekorimin e orgesë shejt. Duke folur në emër të senatit akademik, më lejoni që të dorëzoj titullin e nderit doktor honoris causa zoti Orges Shejt. I emocionuar nga ky titull i marr, Shejt ka dashur të ndajë atë me të gjithë ekipin, duke konsideruar skuadrën si pjesë kryesore të meritave për arritjet personale. Realisht kam fituar shumë titull dhe shumë kupa në karrierën time, por ky është, do të thoya që është shija mbitort, ky nderim dhe për këtë do të doja të falenderoj rektoratin, senatin dhe të gjithë pedagogët e universitetit për këtë nder që më kanë bërë. Dhe sigurisht që ky është një titull personal, por unë do ta ndaja me gjithë bashkëpunëtorët e mi, me gjithë skuadrën time, me shokët e mi, me stafin, me presidentin, sepse pa bashkëpunimin e të gjithë dhe pa të qenurit grup, ne nuk do të kishim arritur këtu. Surpriza ka qenë edhe një tjetër çmim i dhënë, këtë herë për presidentin e Skënderbeut Ardian Takën, të cilit ju dha certifikata e mirënjohjes për kontributin që ka dhënë dhe vion të jap për skuadrën. Do të falenderoj se për ne është vlerësim shumë i madh kur vlerësohemi nga universiteti i Korçës, sepse gjithë kontributi jon është në qytetin e Korçës dhe kur e merr vlerësimin edhe nga universiteti, nga qyteti i Korçës, është një gjë shumë e madhe që ne na motivon shumë për të ardhmen, për të vazhduar rrugën tonë të suksesshme. Titulli honoris causa jepet për herë të parë një futbollisti nga ana e Universitetit Fanori, dhe veç kontributit edhe në futboll nga ana e Shejt, universiteti ka zgjedhur ta dekorojë atë edhe për faktin se portieri Skënderbeut i ka kryer studimet e larta pikërisht në këtë universitet.